Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Në Kosovë në përgjithësi ka konsenzus për pak gjëra, por ekziston konsenzus i përgjithshëm se problemi më real e më i madh në vend është arsimi. Renat që quhet edukim arsimor, shoqëria e Kosovës nuk ka arritur ende të arsimoj veten rreth edukimit. Problemet janë aq të shumta saqë nuk kanë munguar as propozimet radikale utopike për mbylljen e tërësishme të çdo institucioni të dijes në vend dhe një startim nga zeroja. I vetëdijshëm për problemet e shumta, Shyqyri Bytyqi, ministër i arsimit, ka pranuar detyrën e ministrit bashkë me një mal me probleme. Ajo sonte me mua për na treguar nëse diçka ka lëvizur për të mirë ose për na konfirmuar se gjendja është e pashpresë. Ministër, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Jo ishit sapo kthyet nga Brukseli. Po, faleminderit shumë për ftesën. Atëherë, si pyetje hyrëse, ju ishit në Bruksel, ku keni nënshkruar marrëveshje ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Kosovës, mbi pjesëmarrjen e Kosovës në Erasmus Plus, që quhet programin e Unionit për Arsim. Çfarë është ky program gjithësisht dhe si përfiton Kosova nga ky program? Fillimisht më lejoni të uroj gjithë arsimtarësve institucionit të arsimit për arritjen e kësaj marrëveshje me Bashkimin Evropian. Konsideroj që është një marrëveshje të rëndësishme për gjithë institucionet të arsimit, qoftë në mënyrë individuale ose qoftë në nivelin e institucioneve. Është një program mjaft i rëndësishëm i cili ndihmon sistemin arsimor për të ngritur në nivel më të lartë se sa që jemi aktualisht. Është një program i cili faktikisht ne kemi marrë pjesë në mënyrë individuale, por është marrë pjesë në formë indirekte dhe nuk kemi arritur asnjëherë të jemi në formë direkte. Me nënshkrimin e marrëveshjes që ishte dje, konsideroj që tani janë hap mundësitë, në hap të rrugë që në mënyrë direkte të përfitojmë nga ky program. Ky program ka një rëndësi të veçantë ku mund të përfitojnë fonde të ndryshme që do të ndikojnë direkt në cilësinë e arsimit. Forma e përfitimit të fondeve është mundësi e aplikimit në mënyrë individuale, ku do të ketë mobilitet të studentëve në universitetet e njohura evropiane. Do të thithën fonde, do të përfitohen fonde që studentët tanë të kenë mundësi të shkollohen në universitetet e njohura evropiane. Ashtu do të ketë edhe shkëmbim direkt të profesorëve, ka mundësi të kemi mobilitet të profesorëve mes universitetet të ndryshme, në marrëveshje mes institucioneve të caktuara të vendit tonë dhe vendeve tjera të Evropës. Ashtu mundësia e mirë e përfitimit të praktikave të mira në mësimdhënie dhe ajo që është më e mira, përfitimi metodave dhe teknikave të reja që sot aplikohen në shumë institucionet dhe vend të ndryshme që kanë një sistem arsimor të jetë zhvilluar. Pra mundësitë janë hapur dhe tani na mbetet neve një angazhim i madh. Marrëveshja e ka hapur rrugën dhe ka hapur mundësinë, por këtu nuk është përfundimi, këtu është fillimi. Neve na mbetet edhe si Ministria e Arsimit, po ashtu Ministria e Kulturës që është pjesë e kësaj marrëveshje, që bashkë me institucionet tona dhe në mënyrë individuale të angazhohemi që të thithën fondet, sepse nuk është e rëndësishme vetëm nënshkrimi. Tutje është edhe mënyra se si duhet i qasëm. Ky është problemi kryesor, se në fondet e Bashkimit Evropian ka plot gjëra, por nuk thisen për shkak të mungesës edhe të dijes për të, po themi kështu, për të konkuruar në to. S'paku deri tash kështu ka qenë. Po realisht kemi pas dobësinë e këtë drejtim. Tek çështja e Erasmus Plusit e kemi një përparësi sepse këtu në Kosovë s'pare kemi një zyrë që funksionon si zyrë Erasmus Plus, që ka njerëz profesional brenda dhe kanë dhënë një kontribut pavarësisht vështirësive që ne nuk kemi pas një marrëveshje direkt në shumë me Bashkinë Evropiane. Kanë edhe shumë të rinj tanë studentë janë të njohur me çështjen e programit Erasmus. Kjo na lehtëson mënyrën se si ne duhet të qasëm tutje që vërtet përfitojmë. Ajo çka është po ashtu e rëndësishme, që thatë ju në hymje që është shumë e vlerë, ajo çka themi është arrit diçka për arsimin, po flitet gjithmonë për arsimin. Edhe vetë Bashkia Evropiane ka një interes të jashtëzakonshëm me ndihmu arsimin në Kosovë me fonde të veçanta, dhe kjo varet nga përgjegjësia që ne do ta kemi. Si do t'i qasëm ne seriozitetin që Bashkia Evropiane është duke treguar, ka shi mundësive për të na ndihmuar që të dalim nga situata që ne kemi aktualisht, dhe vërtet është pa përgjithshme se ne nuk i thithëm fondet dhe nuk shkojmë në drejtimin që edhe Bashkia Evropiane na hap mundësitë për të përfituar në fonde, jo vetëm Erasmus Plus, kemi edhe fonde tjera që konsideroj që gjatë emisionit mund të diskutojmë. Mirë, atëherë kjo ishte sa për kthimin nga Brukseli, për një dëshirë që s'paku të përfitojmë nga Erasmus Plus. Po kthehemi më njëherë të temat. Ministër, testi i kalueshmërisë, i maturës dhe testi i arritshmërisë për klasën e 9 është një sfidë
që na përcjell për i vitesh. Ministri sot ishte rundi i dytë i test maturës dhe si vjetu njoftua për jo pak shkelje, që 2 rundeve kishte edhe përjashtime e suspendime për shkak të paragullësive. Këto lloj paragullësish realisht e kanë një tradit. Pse apo këto janë tradit e cila është mbështetur në pika caktuara dhe a keni mundur të eliminoni këtë tradit e cila është shtresuar për gati 20 vite? Të themi një gjendje reale e cila ka ekzistuar. Apo mund të themi kështu, a është diçka kulturore që nuk mund brenda shoqërisë së Kosovës që nuk mund ta eliminojmë dot? Kjo don angazhim të madh dhe don një angazhim përgjithshëm për ta eliminuar. Nuk është e lehtë që themi me vendime të caktuara ne mund ta eliminojmë në tërësi. Ajo që ne kemi arritë si vjetë bëjmë, sepse ne kemi nda prioritetet e problemet të shkaktuara nga e kaluara që kërkojnë një emergjencë për të morën me to, edhe çështjet tjera që ne shohim si prioritet për zhvillimin me tuteshëm të sistemit arsimor. Te pjesa e parë e problemeve të shtresuara, ata quhen me vitet e tëra, është edhe pjesa e maturës, edhe pjesa e testit të arritshmërisë, siç ishte edhe pjesa e testit të PISA-s. Pra ishin 3 teste që ne më shumë i marrë me te kalimin e problemeve që janë shfaqur në të kaluarën, se sa të gjejmë një formë shumë më të mirë të organizimit. Megjithatë, me te testi PISA ne arritëm për një periudhë të shkurtë të bëjmë një punë të madhe të organizimit, edhe vërtet ja kemi arritur që organizimi të jetë në mënyrë më të mirë të mundshme. Ne nuk kemi mujtë të ndryshojmë për një periudhë të shkurtë cilësinë e arsim, por ja kemi arritur të ndryshojmë formën e menaxhimit dhe formën e interesimit të nxënësve që janë pjesë e testit PISA dhe ka qenë një sukses i mirë, sepse pjesëmarrja në testin PISA ka qenë mbi 95%, pa diçka që nuk ka qenë në testin e parë 2015 dhe ne presim rezultate shumë të mira sepse ja kemi arritur që të secili nxënës ta kupton rëndësinë e pjesëmarrjes së testit PISA dhe mbi të gjitha ka kuptuar që në testin PISA nuk po futet për veten, por po futet për vendin e vet, për përfaqëson Kosovën dhe ka një barë të përgjegjësisë edhe për Kosovën. Të këtu 2 teste tjera, sparit tek testi i maturës. Një pyetje kështu sinqert. Si është e mundur që ka kaq pak siguri, një natë para testit janë shpërndar pyetje nëpër grupet ndryshme në Viber dhe platformat e tjera online. Kjo në një farë mënyrë është bë kulturë e komunikimit me po themi në procesin e dijes ose arritshmërisë, nëse po them. Këto janë problemet të cilat vazhdimisht janë trashëguar në çdo vit. Testi i maturës ka pas probleme vazhdimisht, shkelje të mëdha, nga njerë të informuar nga publiku dhe nga njerë publiku nuk e ka pas informatat. Mirë po ne e kemi pas të qartë që testi ka shumë probleme dhe jemi mundu ta kemi një qasje këtë ndryshe. Për herë të parë kemi përdorur një metodë ndryshe nga vitet e kaluara, e kemi ndarë në 4 regjone mbajtjen e testeve dhe me 4 teste të ndryshme, të cilat nuk ka qenë asnjëherë. Arsyeja e ndarjes së formës në 4 regjone ka qenë që të menaxhohet shumë më lehtë, sepse ndryshe është menaxhohet në regjon dhe ndryshe të menaxhohet territori i Kosovës. Dhe në këtë formë kemi arritë me e zvoglu formën e keq menaxhimit dhe formën e keq përdorimit që ka ekzistuar deri më tani. Mirë po, që të bëhemi shumë të sinqert, ne nuk ja kemi arritë atë që dëshirojmë me arrit, sepse nuk është lehtë të arrihet ajo. Tu kemi të bëjmë me një varg aktorësh të cilat përfshihen në këtë proces negativ për t'ia prish imazhin në testet të maturës. Na duhet të bëjmë punë shumë, të kemi një përgjegjësi të gjithë që t'i eliminojmë gjitha dobësitë. Por ajo që kemi arritur ne, pavarësisht që ka pas publikim të testit, që të bëhemi sinqert, ka pas publikim në ditën e parë pasi kanë filluar testet, pra edhe pse ka qenë ndaluar përdorimi i telefona mobil brenda klasës, ka depërtuar telefonat e shumë nxënës dhe pastaj kanë arritur me fotografu pyetjet dhe me shpendar në rrjetet sociale. Mirë po, dëmi material ka qenë shumë më i vogël se viteve tjera, e para për shkak të kohës së shkurtër, sepse kanë qenë pyetje 3 orë dhe nuk ka mujt me u shpendar ande në Kosovës, dhe e dyta ka qenë fjala vetëm për një region, pra ka mujt të ketë shkaktim dëmi vetëm në një region dhe jo në territorin e Kosovës. Pra, testet ka qenë ndryshme për se ka qenë ndryshe në për region. Kjo ka qenë në ditën e parë. Kjo i bie se sa më shumë që të shpërndahet
ose sa më shumë që testet jetë ndryshme, jo vetëm 4, por në 10 pika për shembull, do të jetë mundësia e kopimit është më e vogël. Mundësia shumë është më e vogël, sepse dami edhe në ose dami bëhet më i vogël. Dami është shumë më i vogël. E pastaj në ditën e parë kemi marrë masa më njëherë për gjithë aktorët të cilët janë identifikuar si shkelës të vendimeve dhe rregullave të testit maturës, kemi pas përjashtim të nxënësve, kemi pas përjashtim të personelit mbikëqyrës, të direkt të mësimdhënësve, ku janë edhe publikuar emrat e tyre. Pra në rundin e parë kemi 5 administratorë të cilët janë përjashtuar, ma nuk kanë drejt tërë jetën të marrin pjesë në procesin e maturës dhe janë bërë publik emrat. Këtu ku i themi kanë qenë të gjithë të informuar paraprakisht, edhe mësimdhënësit, edhe prindërit kanë qenë të informuar se në rast se nxënësi shkon me telefon mobil. Deri me tash s'ka pas ndëshkime, ndoshta për vite të tjera kur kanë ndëshkime të tillë, njerëzit do të jenë më të kujdesshëm. Padyshim, në fakt kur ne kemi publikuar për herë të parë, nuk i kanë marrë shumë seriozisht dhe kanë menduar që këto vendime nuk do të zbatohen. Por kur ka filluar që të bëhet publikimi edhe i administratorëve që janë përjashtuar nga sistemi, edhe i nxënësve të cilët janë larguar nga klasa, ka filluar ramja e keqpërdorimit. Ta themi në regionin e Ferizajt, në ditën e parë ne kemi diku 27 nxënës përjashtuar në ditën e testit. Tani kur është mbajtur testi dje kanë qenë vetëm 5 vetë të përjashtuar. Pra ka një ramje drastike. Nga përvoja që në si shpjegohet që një drejtues, shkollave arsimtar përfshihen në manipulime? A keni komunikuar drejt për arsye se kjo u shndrua një farë në një lloj kulture dhe çfarë është realisht rezultat real ky i matit së dijes ku ndos skele kaq të rënda nga ata të cilët realisht isht dasht të jenë edhe roje të drejtës e barabartë për të konkuruar për dije, edhe njerit edhe mbikëqyrës të një momenti të njerëzve për të kualifikuar me dijen ose pa dijen e tyre. Baton konsideroj pjesa më e dhimbshme është kjo. Ne po themi secili nxënës tenton që del sa më mirë në test me forma të ndryshme që ai tenton t'i gjej, po që direkt përgjegjësit e arsimit përfshihen mësimdhënësit të bëjnë si shkelje, kjo është pjesa më e dhimbshme konsideroj. Ne kemi biseduar vazhdimisht dhe jemi duke biseduar edhe në nivelin e kryetarëve komunës, drejtorëve të drejtorive komunale të arsimit, që secili mësimdhënës, secili aktor që është përgjegjës në një sistem arsimor të kuptojë rëndësinë dhe peshën që e ka. Konsideroj që jemi në një fazë të ngritjes në një standardi ndryshe, edhe vetë forma e komunikimit tonë ka filluar të jep frytet e para. Nuk është e lehtë që kjo të ndodhë më njëherë, por ne jemi duke bërë ftesë të gjithë se vetëm një mënyrë që ne ta ndryshojmë gjendjen aktuale, mos flasim vetëm për një test se kjo mund të jetë pjesë kalimtare, por ne po flasim për përditshmërinë e ndryshimit të sistemit arsimor, do të jetë nëse ne të gjithë do të bëhemi përgjegjës. Unë konsideroj që duke parë nga lart që ne e kemi marrë me shumë përgjegjësi përkundër problemeve që ekzistojnë, përkundër sfidave që ne i kemi, secili nivel tjetër do të fillojë ta kuptojë se ka ardhur një moment që të ndryshojë situata. Dhe në qoftë edhe dhimbshme, secili person që nuk do të jetë përgjegjës dhe nuk do të jetë në nivelin e duhur të një detyre, duhet të ketë pasoja. Nëse nuk do të ketë pasoja, ne do të vazhdojmë me këtë problematikë edhe vite tjera, do të vazhdojmë me shumë vite, ndoshta dhe sistemi arsimor në Kosovë do të çalojë. Por konsideroj që është momenti i fundit që ti themi stop kësaj gjëje dhe ne nuk mund të lejojmë. Ne brenda vetë ministrisë kemi filluar bashkë me Bashkinë Evropiane me pa formën se si funksionon ministria. Nuk guxojmë të tolerojmë që personat pa përgjegjës të jenë në pozicione vendimarrëse të rëndësishme, sepse sot flasim për një fond që Bashkia Evropiane është i gatshme të financojë në Kosovë rreth 30 milionë euro, dhe të vijë në pikpyetje sa a kemi ne përgjegjësi që të menaxhojmë resurset tona siç duhet, departamentet tona siç duhet, nivelin e përgjegjësisë siç duhet për të fituar apo për të humbur këtë fond. Do të jetë totalisht e papërgjegjshme secili individ që ka një pozicion dhe nuk e kupton rëndësinë se si duhet sillet qartësia asaj që ju ka dhënë me një përgjegjësi të caktuar. Ministër, si formë, kjo, po themi, testi i arritshmërisë është i mirë dhe është realisht një kujdes i Ministrisë së Arsimit për të parë nivelin e dijes së nxënësve. Por pse të bëhet i verbër një sy për nxjerrë rezultate më të mira edhe këtë vit, duke ndoshta janë shkaluar këto probleme, dhe ju si ministër, çfarë shkallë të kalueshmërisë prisni si vjet me gjithë këto probleme që janë paraqitur e që janë trashëgimi e një kulture të kopimit për vitet tona?
Nëse shohim të dy testet, edhe testi arritshmërisë të klasës 9 dhe testi maturës, e para ne duhet kuptojmë një gjë tjetër. Testet nuk janë për të vlerësuar se për të marrë vetëm dijen e nxënësit. Është për të vlerësuar së pari sistemin tonë arsimor. Dhe nëse ne vazhdojmë kështu të bëjmë kësaj lloj kozmetike, duke u thirrë vetëm në individin, gjithmonë kemi pas probleme general, sepse asnjëherë nuk kemi me arrit me ditë saktësisht ku e kemi sistemin arsimor. Kjo ka qenë moto jonë vazhdimisht në këtë periudhë, kur kemi folë edhe me nivelin lokal, edhe me mësimdhënësit, edhe me drejtorët e edukave, që të nxjerrëm një rezultat real, sepse qëllimi është që dim ku jemi ne. Nuk po dojmë askan me fajsu si individ, si shkollë, si një drejtor, një drejtorie komunale, por po dojmë me ditë saktësisht ku është sistemi jonë arsimor. Dhe mbi këtë bazë fillojmë të marrim hapa real. Pra vazhdimisht ne kemi thënë, nëse asgjë nuk arrim me testin e maturës këtë vit, s'paku t'i afrohemi përqindjes së saktë të rezultateve që duhet i sjellin shkollat. Çfarë do kozmetike që ne e bëjmë, nuk bëjmë asgjë. Ne vetëm e dëmtojmë ndoshta edhe një pjesë të nxënësve të ndërgjegjshëm, sepse që të bëjmë real, kemi në për shumë shkolla nxënës shumë të mirë, nxënës të shkëlqyeshëm, që ata faras nuk lodhen me mendu për të kopjuar, dhe nga forma se si ne ja krijojmë mundësitë edhe mendimin e mësimdhënësve, po e deformojmë rezultatin real. Merr poena shumë më pak në nxënësi për tërë periudhën e shkollimit të tij ka një nivel tjetër të shkollimit, ndërsa del nxënësi më i dobët me rezultate shumë të mira. Kjo është për të orkeç dhe konsideroj që tani e kanë kuptuar gjithë se qëllimi jon nga ministria duke ushtrirë gradualisht poshtë është të nxjerrim rezultate reale dhe mbi rezultatet reale pastaj të marrim edhe hapa konkret. Tek testi arritshmërisë ka pas një lëvizje të vogël, pra është një rritje 2%, që unë konsideroj që është një rritje reale nga vetë serioziteti që këtë vit ka qenë në diskutimet e vazhdueshme që ne duhet ta ndryshojmë qasjen e mësimdhënie dhe qasjen e metodat e ndryshme të punës. Mirë, kur po flasim për këtë ndryshim e qasjeve në mësimdhënie, a mund realisht të konsideroni se ka një moment ndërgjegje të arsimtarët apo të mësimdhënësit, dhe do të kishte qenë më mirë që për shkak këtyre problemeve të hiqej ky test dhe vlerësimi për gjatë 3 apo 4 vjet të jetë ai që kanalizon nxënësin në shkollimin universitar. Ju po thoni që ky është një test më shumë për sistemin arsimor në Kosovë se sa edhe për nxënësin individualisht. Po megjithatë, individet mund pësojnë shumë për shkak këtij manipulimi dhe mungesës ndërgjegjës së kulturës e kopimit e tjera. A mund ministri që ta ketë një garancë që ka një ndërgjegje të profesorët që notat e tyre mund të jenë të sakta edhe aty të mos falen, që të krijojmë një farë barabarësie në atë procesin e dijes? Para gjë, konsideroj që vendimarrja për ta larguar testin komplet si testi përdorur në maturës është diskutuar edhe në kabinetin tonë edhe me shumë aktorë tjerë. Nuk është ndonjë vendim, të themi, i mirë që zgjidh probleme. Megjithatë, ndoshta ne duhet bëjmë përpjekje tjera që të menaxhohet shumë më mirë dhe ka mundësi tjera të menaxhohet, nëse ne do të arrijmë ta kthejmë në test digital, që po shpresojmë që mund të arrijmë, mundësitë për ta menaxhuar do të jetë shumë më lehtë. Megjithatë, ne çka do të planifikojmë këtë vit është të bisedojmë. Na shpjego këtë testi digital në momentin që kur hynë studentët si ta kenë para kompjuterit? Para kompjuterit, se cilit tjetë i pa. Siç që kemi aplikuar këtë radhë me testin PISA 2018, pra që testi ka qenë... Po kjo do duhet të zgjaste ma shumë pastaj. Me siguri, se s'mundemi gjithë të nxënës ta kenë kompjuterin para në momentin kur testohen. Po kemi arrit pas një lloj problemi që brenda një periudhë 2 javore me testin PISA ti testoj mbi 5.000 nxënës. Po kjo ka qenë mungesë edhe të pjesës së kompjuterave. Ndërsa tani softveri është duke u përgatitur dhe nëse softveri do të jetë gjithçka pa një lloj problemi teknik të mundësisë se marrës informacionin me kohën, kushtet që kjo do të realizohet, do të jetë shumë më e lehtë për të realizuar dhe mundësia e kopimit do të jetë pothuajse minimal. Por për te kësaj, derisa ne do të arrijmë këtë, që besoj që me një angazhim të madh kjo duhet minimumi pas 2 viteve të jetë e finalizuar, ne duhet bisedojmë që vlerësimi i testit maturës në regjistrimin e nxënësve nëpër universitete të ulet përqindja pjesëmarrës. Pra ne do të kërkojmë nga universitetet të gjejnë një mikroptim, derisa nuk jemi të sigurt që e kemi 100% rezultatin real, nuk mund të jetë faktor ndikues në përqindjen të madhe regjistrimi i studentëve në universitetet publike.
Dhe kjo ndoshta do ta zbutën një mas, përndryshe, sikur nota t'ishte e barabartë, unë do pajtoja plotësisht që s'kishte nevojë të kemi edhe test. Por testi lunë edhe rolin e matjes së notës, lunë edhe rolin e matjes së sistemit arsimor. Mi po ne duhet të bëjmë real që nuk i kemi edhe vetë brenda territorit Kosovës njëjtë gjendjen e cilësisë në arsim, themi në për komunat e ndryshme, në për fshatrat e ndryshme, dhe është ndoshta një luks i madh si themi, do të jetë vetëm nota e cila duhet të jetë vlerësim përfundimtar. Megjithatë, unë konsideroj që ky është viti i parë që po kuptohet një shtim i përgjegjësisë ndaj një realiteti që duhet të ekzistojë. Është hap i parë dhe besoj që brenda një periudhe dyjavore kuptu pjesa parë të testit maturës, angazhimi i madh dhe më njëherë në pjesën e dytë filloi të bie interesimi i nxënësve për të kopjuar dhe interesimit e tjerëve. Gradualisht, nëse mund të arrijmë me barë deri në nivelin e mësimdhënësit, besoj që do të jemi ndryshe. Kemi parasysh që këtë vit do të jetë një lajm që në shtator do të fillojë edhe matja performancës mësimdhënësve, pastaj kjo dashte pa dashte do të fillojë me rrit përgjegjësinë edhe të direkt të mësimdhënësve tanë. Mirë, tash po ndalim pak të gjendja e përgjithshme në arsim, ministër. Kur jeni bërë ministër, keni thënë se keni kontaktuar me shumë intelektual dhe akademik, dhe keni ofruar atyre komplet menaxhimin e ministrisë, e ju të mbetni vetëm mbështetës politik. Por diçka e tillë nuk ishte pranuar nga ta. Fjala është se nuk ka pas guxim, nuk ka pas dieni të mjaftueshme nga ta, apo ka qenë një refuzim për faktin se nuk kanë dashur që t'jenë kontribues në rritjen e cilësisë. Ku i keni vrejt defektet në këtë kontakt dhe në këtë mënyrë të komunikimit? Se jeni ministri i parë që i keni thirrë dhe keni biseduar pak a shumë në këtë mënyrë. Unë mendoj ma shumë problemi ka të bëjë me situatën e cili ekziston në përgjithësinë Kosovë, veçanërinë e sistemit arsimor, që duhet të ketë vendime të guximshme dhe duhet të ketë një vullnet të përgjithshëm për me i përkra vendimet. Nuk ekziston fare që shumë intelektualë tanë dhe shumë akademik i njohin problemet me sistemin arsimor dhe kanë ide dhe çësie të mira se si duhet të ndryshojë sistemi arsimor. Por nga kjo rezervë, nga frika që nuk ekziston një vullnet i përgjithshëm, nuk kanë marrë edhe përgjegjësitë të tilla. Megjithatë, ne po vazhdojmë ta ndjekim rrugën e njëjtë. Ne jemi të vendosur që përkundër sfidave, përkundër problemeve që ekzistojnë, të tregojmë një vendosmëri që sistemi arsimor duhet të ndryshojë. Dhe vërtet ne kemi marrë me gjëra emergjente që kemi qenë të detyruar, por gradualisht jemi duke e dhënë një vizion të qartë se çka duhet të bëjmë në sistemin arsimor. Edhe konsideroj që secili person duhet të mendojë një herë për gjithmonë se don të jetë pjesë e sistemit arsimor, duhet të kontribuojë që ta ndryshojmë gjendjen. Nuk mund të jetë me askush pjesë e sistemit arsimor i cili do t'i shkaktojë akoma më shumë damen se sa që i kemi sot. Ne kemi hapur disa tema që konsideroj gradualisht këto tema do të vinë duke u mbyllur edhe do t'i japin një fillim të mbarë të sistemit arsimor. Nuk do të themi që do të rregullohet për një periudhë të shkurtër, sepse sistemi arsimor don kohë për të rregulluar, don kohë për të dhënë rezultatet të cilat ne edhe po mundohemi t'i bëjmë, por vullneti ynë nuk mungon që rrugtimi për të ndryshuar sistemin të vazhdojë. Mirë, ministër, ndoshta një pyetje paradoksale nga kjo që po flasim deri më tash, se si shpjegohet fakti që mira kosovarë me rezultate shumë të mira kryejnë studimet nëpër universitetet evropiane botërore, kurse në Kosovë cilësia është kaq e dobët në arsim? Kjo është fakti që unë kam thënë në shumë intervista që ne si individ kemi student jashtëzakonisht të mirë, kemi nxënës shumë të mirë. Kemi problemin e sistemit, kemi problemin e përgjegjësisë ndaj sistemit arsimor dhe kjo shkakton këtë dallim kaq të madh kur nxënësit tanë apo studentët tanë i jepin mundësi me qenë në shkollat të mira jashtë vendit ose në universitetet të mira tregojnë rezultate të mira. Pikërisht kjo është ajo që ne po mundohemi ta bëjmë. Ne kemi pas problem spari me aplikimin e kurikulave të reja, mos përgatitjen e mësimdhënësve për 7 kurikulave të reja. Kemi pas mos përputhje mes kurikulave të reja dhe teksteve shkollore. Ka qenë diçka që domosdoshmërisht shkakton probleme edhe në cilësinë e arsimit. Tani na çka kemi arrit bëjmë tani? Kemi shpall
në thirrje publike që të kemi tekstet e reja shkollore dhe në vitin e ardhshëm 2019-2020 për gjitha nivellet do të kemi tekstet e reja shkollore, të cilat do të jenë në përputhshmëri të plot me kurrikulat. Pra do ta hekum një problem i cili ka qalu me vitet e tëra, që ka pas probleme jo vetëm të themi të mos përputhjes, por ka pas në librat tona edhe probleme gabime materiale dhe kjo do të eliminohet. Tham do të jetë një lajm jashtëzakonisht i mirë që në vitin e ardhshëm ne do të kemi teste të mirëfillta, sepse Komisioni Shtetëror Profesional ka punuar në hartimin e saktë të dokumentacionit se çka duhet përmbajnë deri në finalizimin e përdorimit të një libri shkollor, dhe ne nuk kemi pranuar në asnjë formë që të jetë ky vit me libra të reja, sepse gjithmonë punët të cilat bëhen shpejt nuk mund të jenë të suksesshme dhe për atë arsye ne kemi shtyr për një vit. Hapin e dytë të cilën konsideroj të jetë ashtu pozitiv, ne kemi bërë thirrje publike gjithashtu për trajner nacional, të cilët do të jenë në gjitha fushat nga niveli 1 deri në nivelin 12. Këta trajner nacional do të specializohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shtetin Iowa, kemi një marrëveshje të përbashkët ku për 3 deri në 4 muaj do të specializohen për secilën fushë, në mënyrë që të kthehen Kosovë dhe trajnimet e mësimdhënësve të jenë të kontrolluara. Jo siç ka ndodhur deri më tani, kemi pas një numër të madh të trajnimeve, asnjëherë nuk kemi marrë rezultate se çfarë suksesi është arrit me këto. Megjithatë, vetëm një statistikë, vetëm Gjermani, në kohën kur ishim kur kishte një takim Zonja Merkel me presidentin, në zyrën e saj na thanë që në Gjermani ekzistojnë 13.000 shqiptarë nga Kosova me bachelor dhe doktoratur. A nuk ka një statistik minimale për të kontaktuar këta njerëz të cilët megjithatë kanë arrit një kulminacion në një shtet i cili e ka arsimin bukur lart të rangu. 13.000 janë numër. Shumë e drejtë, unë konsideroj këtu është çështje që duhet të ketë një vullnet politik, që ne kemi bërë një thirrje realisht kur u hapën konkurset në Universitetin e Prishtinës për avancime akademike, ne publikisht kemi bërë një ftesë që i gjithë truri ynë që është jashtë vendit të vjetër konkurrojnë në Universitetin e Prishtinës dhe të bëhet pjesë e Universitetit të Prishtinës, duke garantuar që përzgjedhja do të jetë ferr. Megjithatë, përtej kësaj duhet një vullnet tjetër politik në nivelin jo vetëm të ministrisë, duhet të jetë në nivelin qendror për të kryeministit dhe qeverisë përgjithësi që të gjejmë forma edhe stimuluese që ta kthejmë trurin Kosovë. Para mendoni ne sot themi diku një numër i madh, një përqindje e madhe e Universitetit Prishtinës mbahen orë tek studentët, orë të ligjërata me persona të angazhuar, sikur kjo përqindje të zëvendësohet me simulantësit tanë që kemi sot jashtë vendit, menjëherë në një mas të jetë madhe dhe ndryshon të cilësinë në Universitetin e Prishtinës. Ministër, po flas vetëm për Universitetin e Prishtinës, por edhe për shumë universitete. Edhe një sqarim, megjithatë, një pjesë e tyre që kanë konkuruar në Universitetin e Prishtinës dhe nuk janë pranuar sot janë në Universitetin e Edinburgut, janë në Oxford, janë në UCL, janë në Holland, janë në Gjermani. Si është e mundur që këta njerëz s'kan gjetë vend në Universitetin e Prishtinës edhe janë profesor me nam dhe bile edhe shef katreda në vendet evropiane? Ju e dini, besoj gjithë e dini opinioni që pranimi i stafeve akademik qoftë në Universitetin e Prishtinës, qoftë edhe në universitete tjera, gjithmonë është përcjellë me parregullsi të mëdha dhe ka shkaktuar këto probleme që po i përmend edhe ju. Për ata do një vullnet për te kësaj që ne ta ndryshojmë këtë gjendje. Ne nga njerë po flasëm në termat përgjithshëm që duhet ta bëjmë një depolitizim të arsimit, në që arsimit frymon lirshëm, por që të bëjmë real që Ma shumë se depolitizim ka ngulfatje me thënë drejt. Kemi vetëm politizim të arsimit, edhe vetë universitetet janë fund politik. Po politika ndoshta padyshim që i ka fut dur në arsim. Po edhe vetë universitetet dhe institucionet janë fut në politikë dhe kanë bërë një farë lloj ngulfatje të asaj që është shumë e pamundur ndoshta në mënyrë të lirë të dominojnë dhe të futen njerëz që kanë merita të mëdha. Mirë po, kjo gjë duhet filloj të ndryshoj. Tani kemi një monitorim goxha më të mirë edhe të avancimeve akademike, edhe shoqëria civile është angazhuar në këtë drejtim dhe ne po bëjmë vazhdimisht thirrje që avancimet për zgjedhje profesorëve të shkollës në mënyrë më të mirë të mundshme ligjore. Kemi përgatitur disa udhëzime administrative për të parë të aplikuara të cilat s'kanë ekzistuar më parë. Besoj që mjaft shumë do ta ndihmoj procesin, por nuk do të kontribuojnë atë që ne do të dëshironim. Tutje ne si ministri bashkëpunim me kryeministrin
e kemi krijuar një trestë rrëmullak kur po thirrën gjitha akteret e arsimit dhe po diskutohen temat më të rëndësishme, edhe besoj që edhe kjo do ta ndihmojë një formë apo tjetër që të fillojnë gjërat në sistemin arsimor të ndryshojë. Ne po hapëm tema që asnjëherë faktikisht nuk janë hap. Themi në takimin e ardhshëm ne kemi propozuar 2 tema të rëndësishme. E para temë që do të sjell një debat konsiderohet të nxehtë është çësia e regjistrimit të studentëve në sistemin arsimor të lartë. Pra duhet kemi kufizime në deg të caktuara të regjistrimit të studentëve për 10 vitet e ardhshme, sepse ne duhet mendojmë ka duhet rrugtojmë ne si shtet dhe ka duhet rrugtojë arsimi ka rshi zhvillimet të cilat i ka Kosova. Dhe nëse ne nuk ndërhyjmë si shtet, po e shohim çka kemi sot, dominon çështja komerciale për deg të ndryshme, por fare s'mendohet se çka çalojmë dhe ku jemi me profesionet që na mundojnë sot në Kosovë. Atëherë, ministër, do ndalem në 4 pyetje që ju kam bërë herën e kaluar, edhe më keni premtuar që do të kemi një përgjigje së shpejti gjatë mandatit tuaj. A do të filloj mësimi tërditor apo jo? Në fakt, a ka infrastrukturë për diçka të tillë? Ju kam bërë herën e kaluar, më ke thënë që gjatë mandatit 4 vjeçar timin, ky mësimi tërditor do të jetë ndoshta pika që do të realizohet. Kjo ka qenë ndër prioritetet tona, kemi futur në programin qeverisës, që në ditët e para të marrjes së ministrisë ne kemi bërë një analizë përgjithshme të gjendjes në shkolla në Kosovë. Ka rezultuar me një numër të madh shkollave të cilat mungojnë për të aplikuar mësimin tërditor dhe pjesë përcjellëse të shkollave të anekseve shkollore që ndikojnë në krijimin e kushteve për të pasur mësimin tërditor. Mungojnë diku rreth 142 shkolla në territorin e Kosovës me anekse përcjellëse që mund të shkojnë një kosto rreth 300 milionë euro për të plotësuar si tërësi. Ajo çka ne do të vazhdojmë të bëjmë, sepse konsiderojmë është mënyra e vetme kur flasim për rritjen e nivelit më të lartë të sistemit arsimor, duhet të jetë mësimi tërditor. Ne kemi edhe pyetje parlamentare të shpeshta, probleme me çanta, tranda që nxënësit sot i kanë, problemet me libra të ndryshme, pra këtë këtu probleme mund të zgjidhë kalimin e sistemin tërditor të arsimit. Pyetja konkrete, ky 300 milionësh, si mund të shpërndahet në për vite? Kur ju mund të planifikoni ose kur e keni idenë në bazë analizave tuaja që ky problem i mësimit tërditor do të ketë një pikë kur do të filloj, për shembull, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet. Si do të shpërndahen këto 300 milion për të ndërtuar këto shkollë? Nëse flasim një çështje vetëm me formën e ndarjes së buxhetit siç ka ndodhur deri tani, do të merr një periudhë shumë gjatë. Sa i bjen? Pra minimumi duhet të jetë deri në 10 vite për të realizuar kjo. Nëse do të kemi një çështje këtë ndryshe për ta përmbyllur një problem që unë konsideroj që është problemi kryesor, sepse nëse ne nuk arrijmë me zhvillu sistemin arsimor, kot mundohemi të zhvillojmë sektorë të tjerë, atëherë besoj që kjo mund të gjendet një zgjidhje. Ne kemi bërë biseda dhe kemi pas takime edhe në nivelin e Bankës Botërore, kur është diskutuar pikërisht kjo temë. Banka Botërore ka praktika të njëjta, ku ka dhënë kredit buta dhe është zgjedh problemi i shkollave dhe është kthyer mësimin tërditor. Praktika e fundit ka qenë në Brazil, pra kur ne planifikojmë të shkojmë edhe ta shohim se si ka ndryshuar cilësia në arsim prej momentit ku ka filluar të zhvillohet mësimi tërditor. Pikërisht Banka Botërore ka investuar me kredite saj dhe i ka ndërtuar shkollat dhe ka kthyer sistemin tërditor. Çka do të bëjmë ne këtë vit është që ne do të në këtë vit kryhet edhe autostrada e fundit, realisht edhe ky buxhet spaku për mos të shkoj kjo punë në 10 vjet e ardhshme, a mund të reduktohet në 2-3 vitet e ardhshme ose në 4 vitet që të kryhet problemi i mungesës së hapësirës? Padyshim ka 2 mundësi. Mundësia e parë që investimet e mëdha kapitale tani të orientohen në arsim, dhe kjo do ta zvoglonte për një periudhë shumë të shkurtër se sa që është i planifikuar për 10 vite. Dhe mënyra e dytë është kredite buta. Nëse ne themi marrim kredi për shtrimin e rrugëve, të cilat nuk kanë më një kthim të benefitit të madh, kredia butë për të marrë dhe për të ndërtuar shkolla dhe për të ndërtuar një sistem mirëfillt arsimor, gjithçka e ka përfitimin e vet. Këto 2 metoda cilëndo që ne do të arrijmë ta zgjedhëm, besoj që për një periudhë të shkurtër do t'ia dalim që ta mbyllim njëherë për gjithmonë problematiken, të flasim për infrastruktura akoma të shkollave.
Besoj që pas përfundimit të autostradave, ndoshta edhe po të shtyhet ndonjë pjesë e ndërtimit të autostradave për një periudhë më gjatë asgjë nuk e dëmton, sepse termini autostradave e reja e cila planifikohet tjetë tani edhe nëse shtyhet për 5-6 vite nuk dëmton asgjë. Ndërsa shtimi i shtyreja në kohë për të ndryshuar sistemin arsimor shkakton një vit, shumë vite më gjata. Për shembull, nëse themi na për 10 vite planifikojmë të aplikojmë sistemin arsimor tërditor, rezultatet mund të priten pas 5-6 viteve ose pas 10 viteve, sepse nuk kipen rezultatet në sistemin arsimor të menjëhershëm. Nëse ne e shkurtojmë këtë periudhë, themi nga 10 vite bëjmë 4, atëherë menda 7-8 viteve tjera ne presim rezultatet që ndryshojmë sistemin arsimor dhe do të fillojnë ndryshojë pastaj edhe gjendjen e sistemet tjera. Besoj që nuk është e pamundur, duhet një vullnet, ne jemi duke bërë edhe një presion ta quajmë publik, ne kemi një kampanjë bashkë me Gizin Gjerman, ku dikun nga data 13 deri në datën 19, Gizi Gjerman ka mbledhur dikun rreth 50.000 nënshkrime të qytetarëve dhe personalitetet e ndryshme në Kosovë, ku do t'i bëjnë në farë mënyrë presion në mënyrë indirekte edhe qeverisë Kosovës edhe Parlamentit të Kosovës që të kemi një buxhet shumë më të madh të Ministrisë së Arsimit për të nxjerrë arsimin nga kjo gjendje të cilën e kemi. Mirë, është krijuar një ambient më ndryshe, një qasje më ndryshe konsideroj. Mirë, kur kemi biseduar këtu, ju keni konstatuar se sistemi arsimor i yni nuk ka ndërlidhje me tregun e punës. Dhe keni thënë që këtu mëkati më i madh ka qenë që nuk është bërë asnjë ulëmtim se çfarë realisht faktori ekonomik i Kosovës kërkon nga sistemi arsimor. Dhe kjo mungesë ndërlidhjes keni thënë që do të përmirësohet. A e matni ose si e matni kërkesën e treg tash, për arsye se keni gati një vit në si ministër? Po pikërisht kjo është ajo tema që thash më herët që është temë nxehtë që ne duhet patjetër ta fillojmë ta diskutojmë në nivele të larta, në mënyrë që të kemi edhe kufizime në fakultetet e ndryshme të regjistrimit të studentëve. Realisht nuk ka pas një lidhshmëri të kërkesave të tregut punës me atë që ka përgatitur ndërtimet tanë dhe fatkeqësisht kjo dukuri vazhdon tutje. Mirë, po tani jemi në një fazë ku ne jemi duke ndërtuar platformën e mirëfill të zhvillimit të shkollave profesionale dhe kjo do të ndihmon mjaft që të rinjët tanë të kenë të qartë orientimin e tyre në karrierë. Ne jemi në këtë vit në fazën e ndërtimit të kësaj strategjie dhe menda këtij viti ne do ta përfundojmë. Paralelisht në ndërtimin e strategjisë së shkollave profesionale, ne pra duhet ta shtrojmë si temë dhe besoj që do të vim deri te një vendim se profilet të cilat në Kosovë na mungojnë dhe jo pak të kenë edhe stimulim shtetëror, po të kenë edhe një lloj ta quaj imponimit të kolegjeve dhe të institucionet të arsimit lartë që të mirë më shumë me këto profile. Pra domosdoshmërisht neve për 10 vite duhet ta kemi këtë matje dhe kemi organizatat e ndryshme ndërkombëtare që kanë bërë një analizë të tillë dhe është nxjerrë një përfundim se çfarë lloj profili aktualisht Kosova na duhet më shumti. Është nxjerrë një lloj profili? Kemi një lloj informacioni të përgjithshëm, jo të saktë, por vetëm kemi informacion. A keni ulëmtime në për bizneset e Kosovës se çfarë duhet? Tani çka kemi arrit me bizneset e Kosovës, me shumë shoqata përfaqësues kemi bërë marrëveshje dypartëse mes Ministrisë së Arsimit dhe përfaqësuesve të biznesit dhe këto shoqata, këto përfaqësues biznesit na sjellin kërkesat e tyre për profilet që janë të nevojshme. Dhe mbi këtë bazë ne jemi duke i futur ose inkorporuar në strategjinë e zhvillimit të shkollave profesionale, edhe shkollat profesionale do të zhvillohen në regione sipas kërkesave të biznesit. Pavarësisht themi në një region të caktuar çfarë kërkesa kemi marrë nga biznesi, ato profile do të zhvillohen në ato regione. Pra në një farë mënyrë jemi duke orientuar në profilet regionale dhe pastaj domosdoshmërisht kemi një lidhje të tregut punës me kërkesat që sot ne kemi. Përveç informacioneve që na vijnë nga këto përfaqësues bizneseve, ne jemi duke shkuar një hap me tutje që bizneset do të bëhen pjesë e shkollave profesionale, sepse nxënësit tanë duhet ta kryejnë edhe praktikën direkt gjatë pjesës së edukimit të tyre të jenë edhe pjesë në praktikë të këtyre biznese. Ne si ministri jemi në fazën pashtu finale të ndërtimit të kurikulave për shkolla profesionale që nuk kanë qenë deri tani. Edhe kjo do të na ndihmon mjaft shumë. Pashtu me autoritetin kombëtar të kualifikimeve jemi duke kërkuar që profilet profesionale të validohen dhe të jenë të certifikuara. Gjitha këto një farë mënyrë po na çojnë nga ajo që ka munguar deri sot, një mungesë e madhe që ka qenë lidhshmëria e profesionit me kërkesat e tregut të punës. Mirë, ministër, desha të ndalim te Agjencia e Akreditimit.
Çfarë është bërë me Agjencinë e Akreditimit që nga vendimi i fundit i ENQA-s për ta mbajtur Kosovën si anëtare në shqyrtim? Edhe pse, me thënë drejtën, nuk është këtë faj Ministrisë Arsimit, por ju e keni bartë një shkarkim për faktin se i takon Ministrisë Arsimit që tjetë mbikëqyrëse Agjencisë Akreditimit. Po realisht tash me besoj jemi të njohur gjithë edhe opinioni është i njohur me spari me çështjen e HR pas shkarkimit që kishte pësuar Agjencioni i Akreditimit, pas largimit nga Agjencioni i Akreditimit, por ajo që unë duhet ta them sa unë të këtu është që vërtet na ndodhi një gjë jo e mirë pas largimit nga HR-i, por po mos të kishte ndodhur kjo gjë, nuk na kishte ndodhur gjëja e mirë e dytë, që ne arritëm që me një angazhim të përgjithshëm ta krijojmë me një kohë shumë të shkurt një procedurë ligjore për ta krijuar një këshill shtetëror cilësisë profesionale të pamarrë. Në rrethona të tjera dhe në kushte të tjera kjo nuk të kishte ndodhur asnjëherë, siç s'ka ndodhur deri më tani asnjëherë, dhe kemi arritë që ta kemi një këshill shtetëror cilësisë profesionale të pamarrë, pa ndërhyrje politike. Pra kjo ka ndodhur për herë të parë. Dhe kjo formë ka bërë që Agjencioni i Akreditimit tani të jetë një agjencion funksional dhe shumë i pamarrë, dhe ishte arsyeja kryesore pse ENQA nuk e largoi Kosovën në vendimin e fundit që u mbajt në Lisbonë. Pra ishin disa hapa pozitiv pas lidamit që u shkaktua, që treguam se kur kemi vullnet dhe kur kemi disponim pozitiv gjërat e mira mund të arrihet. Me thënë drejtën, ENQA ka kuptuar të vërtetën e shkarkimit, prandaj keni qenë paka shumë, keni qenë sinqert në ato që e keni transmetuar. Shumë reale, ne shqoni forma e shkarkimit ka qenë një formë me një vendim shumë të shpejt, por megjithatë tutje hapat tonë nuk kanë qenë asnjëherë që të ketë ndikim politik. Por ne kemi dashur të tregojmë që vërtet nuk kemi ndikim politik dhe qëllimi jonë është që ta bëjmë një agjencion funksional dhe agjencion të pavarur. Edhe kjo ka qenë ajo e mira që është krijuar. Pra kemi krijuar infrastrukturë ligjore, kemi krijuar një bashkëpunim me të gjithë aktorët, ju kemi dhënë mundësi të gjithë të interesuarve që të jenë pjesë e këtij institucioni të rëndësishëm dhe sot këtë kemi arritur. Kjo është arritja më e madhe që është bërë në Agjencioni i Akreditimit. Dhe Agjencioni i Akreditimit tani nuk do të jetë vetëm agjencion që do të mirret me akreditimin e programeve të institucioneve publike dhe private të arsimit të lartë, por do të bën edhe monitorimin e cilësisë së këtyre institucioneve, që nuk ka ekzistuar deri më tani. Do të thonë edhe pasi të akreditohen e monitorojnë vazhdimisht do të monitorojnë çdo program i cili do të. Edhe ashtu e kanë bërë shumë radhë, vetëm gjatë kohës së akreditimit kanë marrë performancën që ka qenë e pamjaftueshme për gjykuar. Vetëm kur s'ka kaskaduar një. Ministër, kemi pak minuta, diku në 10, kam disa pyetje që do kërkoja që të kem përgjigje të shpejta. A është kuptuar ku ishte defekti testit e parë të testit PISA? Padyshim, është i kuptueshëm. Banka Botërore ka bërë një analizë shumë të mirë, e cila edhe neve na ka shërbi pavarësisht që kemi qenë me një periudhë të shkurtër, po ashtu edhe Gizi dhe shumë aktorë të tjerë. Problemi kyç është metodat e dhënies mësimit tek ne. E kemi thënë disa herë dhe vazhdojmë tek shkollat tona vazhdon të dominojë mësimi teorik, mësimi përmendshëm. Dhe pikërisht kjo ka shkaktuar problem. Sepse testi PISA është i krijuar në formën e diskutimeve kritike që nxënësit tonë duhet të tregojnë ndaj çfarëdo situate dhe në çfarëdo çështje të caktuar. Kjo të ne mungon, edhe pikërisht është arsyeja që ne vazhdimisht po themi që mësimdhënësit duke zbatuar kurrikulat e reja, sepse kurrikulat e reja kanë pikërisht këtë. Në qendër të vëmendjes duhet të jetë nxënësi. Çfarë do të thotë nxënësi? Pra secili mësimdhënës kur futet në klasë e ka një psikologji të klasës vet. Pra duhet të analizoj klasën dhe duhet të ketë një qasje të veçantë për secilin në klasë. Ju mendoni që duhet të i kaluar kryesisht mësimit teorik dhe është i pa-efektshëm? Pa asnjë lloj dyshimi, pra duhet ne ta ndryshojmë metoden. Drejtori i Bankës Zbërtore për Arsim, drejtori i përgjithshëm, para 3 javë kishte një takim dhe tha një gjë shumë bukur. Mësimdhënësi nuk e ka obligim të shkojë në klasë, ta përfundojë orën dhe të thotë nxënësve ju keni obligim me mësu. Mësimdhënësi ka obligim çdo nxënës me bërë për të mësuar. Pra duhet ta gjejmë metodën se si nxënësi duhet mësoj. Pra ky është obligimi i mësimdhënësit. Ministër, pse duhet shkoni në Brazil për të mësuar një formë? Unë s'po them, kemi shumë afër Finlandën për ta mësuar edhe një përmbajtje për shkak. Finlanda konsideroj që ne kemi shumë gjëra që kemi marrë nga Finlanda. Në fakt edhe kurrikulat është një pjesë e mirë që është adaptuar nga Finlanda dhe është përshtatur për Pyetja konkrete, kjo shkolla finlandeze, a ka diçka tillë ose me përmbajtjen finlandeze, a ka diçka finlandeze realisht?
Ne kemi përmbajtje, tani në kurrikula kemi fut, mirë po që të bëjmë real sistemi arsimor në Finlandës është shumë i avancuar, pra janë bërë shumë eksperimente, po gjithmonë eksperimente të analizuara mirë dhe gjithmonë kanë dhënë rezultate shumë pozitive. Që ne të marrim ta përshtatëm komplet sistemin arsimor të Finlandës është i pamundur, pra nuk mundem sepse nuk i kemi të përgatitur gjithë sistemin tonë që mbikëqyrëm sot. Në Brazil nuk do të marrim përvojat e sistemit arsimor, ato do të marrim vetëm kalimin nga mësimi që ka qenë me 3-4 orë në mësim tërditor, pa vetëm do të shohim matjen se sa ka ndryshuar në përqindje cilësia, por nuk do të marrim asnjë metodë nga Brazili, sepse ne jemi pjesë e Evropës dhe jemi shumë më afër Evropës dhe metodat duhet të mirën nga vendet e ndryshme të Evropës. Konsideroj që sot zhvillohen teknika dhe metoda të ndryshme të mësimdhënies, të cilat na kemi nevojë të përfitojmë dhe me aplikimin e trajnimeve të mirëfillta që ne po mendojmë ta kemi një sistem që ndryshit trajnimit, do të fillojnë që edhe mësimdhënësit jenë shumë të përgatitur në mësimdhënie. Kjo ka qenë arsye edhe e çastis tonë që ne do të bëjmë profilizim të mësimdhënësve, pra është ideja këtyre. Mirë, kur po flasim të profilizimi të mësimdhënësve, po t'jeni pak të pamëshirshëm në kuptimin pozitiv të fjalshëm, atëherë do të keni problem për të realizuar gjithë këto gjëra, pra arsye se performanca e mësimit teorik është dominante, mënyra klasike është dominante, të gjitha janë gjërat e tejkaluar, si mund ndrohet ky mentalitet dhe kjo kulturë e komunikimit, për arsye se ka shumë gjëra përveç ndryshimit të formës teorike, të ndryshohet të njeriu që ka të bëjë me kulturën e komunikimit, me mënyrën se si qaset temet, me afërsinë, me gjëra tjera të cilat pak a shumë janë kulturë përveç që është mësimdhënie. Nuk ka dyshim, ne nuk mund të themi që do të bëjmë mrekulli për një periudhë të shkurtër, kjo gjë nuk arrihet. Natyrisht. Mirë po, gradualisht dhe me një vendosmëri kjo gjë mund të arrihet, e para duhet që të përfshin shumë aktorë. Kjo është arsye pse ne po themi do ta shtrim poshtë nivelin e diskutimit. Ne do të jemi vazhdimisht në terren dhe bashkëbisedojmë edhe me mësimdhënësit, padyshim që një rol të rëndësishëm duhet fillojë ta luajnë prindërit. Deri tani në një farë mënyrë prindërit nuk i kemi pas të përfshirë në sistemin arsimor. Domosdoshmërisht ne këtë duhet të kalojmë dhe duhet të përfshihen. Nëse ne do të bëjmë gjitha këtëret, prindërit, mësimdhënësit, psikologët, pedagogët dhe ne që jemi përgjegjës në arsim dhe të ulim deri në nivelin sa më poshtë diskutojmë, konsideroj që vetë do të ngritet drejtësia e ndryshimit të sistemit arsimor. Por jo me një emision televiziv, jo me një konferencë ku mund të marrin 30 vetë pjesë, por kjo duhet të jetë një vazhdimshmëri, pra një diskutim i vazhdueshëm çdo ditë, çdo javë. Po, ministër, një pyetje konkrete, ka një vit këtu ku jeni, njerëzit ose mësimdhënësit të ne kur përballen me testin ose e performancës, atëherë gjëja e parë që e thojnë ne po nënvlerësohemi për punën tonë dhe nuk e marrin si një dëshirë të Ministrisë së Arsimit për të avancuar edhe sistemin shkollor. Dhe këta e marrin edhe si nënçmim, edhe si refuzim, dhe ky refuzim pastaj është edhe si shkak i padijes që kanë, për arsye se një performancë e keqe, ato do ta bëj, do ta vendosë në një pozitë keqe para kolegëve. Si menaxhohen gjitha këto, si të menaxhohet ky njeri i cili është i pandërgjetshëm, i padobishëm dhe realisht kundërshtues. Konsideroj që ne do të kemi gati një periudhë 2 mujore kur vazhdimisht të diskutohet kjo tema matës e performancës së mësimdhënësve dhe do të kuptohet shumë qartë pastaj nga mësimdhënësit se si do të jetë mbatja e performancës, sepse kemi kogje paqartësi në këtë formë. Nuk do të jetë as pak në nënçmim se cilin mësimdhënës duhet ta kuptoj se matja e performancës në secilin profesion ka rëndësi të veçantë. Por kur flasim për pjesën e arsimit, rëndësia është në nivelin më të lartë. Çdo profesion ka nevojë zhvillimin e profesionit dhe zhvillimin e karrierës. Mos flasim për mësimdhënësit. Pra performanca ka këtë rol kyç. Dëshiron që mësimdhënësit vazhdimisht ta zhvillojnë profesionin e tyre. Profesioni i mësimdhënësit ka nevojë për të zhvilluar. Ka nevojë të freskohet. Ka nevojë që në çdo vit të analizohen dhe të mirën metodat e mira dhe praktikat e mira.
Vendet më të zhvilluar e kanë një gjë të tillë. Në Finland, mirë, ministër, po kanë është një një gjë të problem. tillë. Po në rregull, po gjëja e parë që në të gjitha vendet është pranimi i arsimtarëve që e meritojnë. Dhe jo pranimi i arsimtarëve të cilët e gjejnë një lidhje. Dhe këtu është gabimi i parë. Pastaj, po të njëjtit që gjejnë lidhje janë problemi kryesor për të rivlerësuar. Nuk ka dyshim rezistencë presume dhe kemi pas në momentin kur ne vetëm kemi deklaruar që ka pas rezistencë menhershme, por tani jemi në një moment që unë po e them ka një farë forme fundi dhe ne duhet të fillojmë. Pavarësisht që mund dikujt t'i pëlqej apo mos i pëlqej. Nuk mund ta rrezikojmë ne të ardhmen e trive tanë për shkak që ndoshta për x numër të caktuar të individëve të kanë pa dëshiruar këtë metodë. Secili mund të përgatitet, secili mund ta zhvillojë profesionin e vet, nuk du fare të paragjykoj se sa kemi mësimdhënës të mirë dhe sa kemi mësimdhënës të dobët. Unë konsideroj që gjithë mund të jetë mirë, po që se dëshirojnë të angazhohen, po që se dëshirojnë me zhvillu profesionin e tyre, dhe po që se kuptojnë që këta mësimdhënës nuk janë të punësuar. Unë e thamë shpesh, mësimdhënësi nuk është i punësuar, është për te i punësuarit. E ka një profesion të shejtë dhe ka obligim që këtë profesion vazhdimisht ta zhvilloj. Dhe ne këtë duhet fillojmë që nga shtatori ta bëjmë bashkë. Pra të masim performancë, të shohim se cili është niveli mësimdhënësve tonë. Mësimdhënësit e mirë kanë mundësi nga performancat të rriten karrierë, sepse e mundësën vetë forma e performancës. Pra në shtator, kur ne do të shpallëm publikisht fillimin e matës performancës, mësimdhënësit që dëshirojnë të kenë rritjen karrierë, ata mund të aplikojnë për ngritjen karrierë. Pra mund të kalojnë nga nivelin 1 në nivelin 2. Dhe që ne planifikojmë çdo mësimdhënës që kalon në nivelin 2 e më vonë edhe në nivelin 3, do të kenë edhe paga ndryshe nga ata të cilët e kanë nivelin 1. Kjo vetëm të diçka konkret. Këto do e bëjmë, sepse konsideroj që ne përfutëm në një fazë ku edhe menaxhimin e shkollave, nëse do të arrijmë ta ndryshojmë formën e menaxhimit, të futet edhe në konkurrencë shkolla, shkollat më të mirë të shpërblehen në Kosovë, nxënësit më të mirë të shpërblehen, siç dëshirojmë që të shpërblehen edhe mësimdhënësit më të mirë. Pra ta futim në konkurrencë pozitive mes veti dhe fillojmë të dallojmë ata që vërtet po japin një kontribut të madh. Por padyshim që do të mirën masa ndaj atyre të cilët nuk dëshirojnë apo nuk janë gjendje që ta japin përgjegjësinë që e ka ndaj nxënësve. Pyetja ime e fundit, ministër, si keni punët me rektorin Marian Dem? Individualisht ose si person me asnjë person nuk kemi ne një gjë negative, krejt çka kërkojmë nga gjithë që të jenë përgjegjës në detyrat që i kanë. Pra kërkojmë që performanca në secilin institucion, qoftë në arsimet të lartë, qoftë në arsimet parauniversitar, të jetë në nivel shumë të lartë se që kemi aktualisht. Edhe ne vetë po i kërkojmë vetes, pse mos i kërkojmë edhe të tjerëve, pra të bëhemi bashkë që ta ndryshojmë statin në sistemin. Edhe duhet t'i bëj, se aktualiteti politik i takon i nismës, duhet t'i bëj 3 pyetje të shpejta. Cili është bashkëpunimi me kryeministrin Haradinaj? Në konsideroj me kryeministrin, me çdo ministër kemi bashkëpunimin jashtëzakonisht të mirë, në debate normale që mund t'i kemi mes veti dhe zhvillohet ashtu. A e dini, ministër, se performanca në arsim e mirë e rrit elektoratin e nismës dhe e keq e zvogëlon elektoratin? Nuk ka dyshim. Kjo është risk i madh për një ministër që e ka përgjegjësinë kaq delikate për një sistem i cili përfshin familje të tëra dhe një numër kaq të madh njerëzish. Unë konsideroj që këtu ekzistojnë padyshim 2 përgjegjësi të mëdha. Po për mua përgjegjësia më e madhe është që ne të fillojmë ta kemi një rrugtim të mbar për sistemin arsimor në Kosovë, që ka qenë edhe qëllimi kryesor i nismës socialdemokrate. Padyshim pastaj ky rrugtim i mirë do të sjellë edhe përfitim të vetë Partisë Nismës Socialdemokrate. Pra nuk është rrugtimi i një ministri, por konsideroj që ka qenë synimi kryesor i Nismës Socialdemokrate që ta marrim Ministrinë e Arsimit, ta marrim një dikaster më të rëndësishëm dhe me problemet e shumta për qëllimin e vetëm që të filloj të ketë ndryshime në sistemin arsimor. Kjo ishte arsye edhe pse ju është ofruar edhe akademikëve që ta udhëheqin këtë ministri dhe nuk ka ndryshuar asgjë. Pra qëllimi i nismës është që arsimin në Kosovë një herë për gjithmonë duhet ta merr rrugën e mbarë. Dhe jam i sigurt që ky vullnet joni dhe ky angazhim i joni do të sjellë rezultate, jo rezultate të matshme që të gjithë themi çka kemi bërë në sistemin arsimor, por minimumi pas përfundimit të mandatit ton, secili pasardhës të ketë një rrugë më të lehtë që të zhvilloj njëjtat gjë të cilat edhe i kemi filluar ne. Kam pritur nga ju, ministër, që ta bëni një pilot projekt për të treguar dëshmi se kështu kur shpërndani atë shumë, e keni shumë të vështirë të ndërtoni performancë, pra arsye se keni kundërshtar shumë. Ministër, faleminderit shumë që ishit dhe ndatë kohën një orë që me shikuesit tanë.
dhe që paka shumë ja dhatë bindjen tuaj dhe punën tuaj gati për një vit në këtë ministri. Faleminderit shumë.